Hello, mirë se edhe tek një video e re për gaming, që sot kena me luj Don't Wake Your Grandma. Shhh. Oh, besoj që kam u kon një lojë shumë e mirë, me nëse po pres me lujt, veç mas parti të përshëndesim këtë qika. Hello, qika! Hello, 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 hello. Nuk e di apo mnina jo, one e bona teme një përshëndeta. Krejt këtu nuk munden me hi në loj, po. Pff, a din që shpja bëj? Po hi shpejt, edhe kush hen le të në vlla, se s'kam. S'di që tjetër. Okej. E lam easy një herë, ose normal me prek s'ti. Ama prit, tani edhe një herë, ta këshyrin ta bëjna pak ma zor. Medium, okej, qështu. Se easy ndoshta është shumë e lehtë edhe në kohë gjyshja shumë e shpejt ndoshta për me të njek. E pash ke një lojë fantazi, ta këqyrim tash. Okej, loja ja nisi. From mom, bring all the snacks back to your bed. Be sure to stay quiet and not. Okej. Nona veti pas ka thot mi apru krejt snacksa që i ko kjo, mi pru të dhoma vet, edhe i ka thonë me nejt quiet, me nejt shumë qitë për mos me e zgju gjyshen. O ka gjyshe e keqen ndoshta që mi e bo mi apisha se gjume, mos e qërë me teren, mos e qërë teren. A gjyshe ko ka poshtë, okej. Këshyrim një herë që ka kena këtu, a kena nej sen. Ah, hajde, grandma is. Ku më mshef? Ah! Okej. Ku më mshef? What the hell? Që shumë më mshef? Ndoshta, qëto është më mshef? Besoj. Okej. Okej, po më isha më mshef edhe në kësi krevet. Në shtrat. Krevet, shtrat, okej. Okej, mirë. Ta këqyrim tash njëherë, kjo ma shpejt nuk po hec karakteri jem. E pas ka vetë qështut. Ta këqyrim a ka edhe nëjë sen qëtu. Jo. A po më doket, a jo. Au, që? Ku me fillim më të mytej. Slap grandma. Ah, hajde ta slapin grandma. Okej, revive ta bëj veten. Okej, tash pja nisim, veç i këshyra qysh është loja. Okej, oh, grandma ko ka qu? Ka qu grandma. Pit, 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 pit. Dhe të flen një herë. Okej, kjo qika. Okej. E kam shederen kjo qika. Okej, po vjen do këtë gjyshja sipër? Jo, shkoj të poshte. Hajtë po i flej mo. E ta këqyrim ku është. A u quta? Po vallaj qut ku ka? Ah, tash po flen opet. Okej, kena me gjet cookies. Kena me gjet cookies edhe place your snack at your bed. Ah, kena me lon. Oh, gjysha, gjysha! Eh, që po më kop ti mu, ik? Ik atje! Gjyshe keqe, ke gjyshet jo të mira, veç te i keqe, je bo. Ik atje, ik. Tu me tim ose gjyshe ka shku po. Ah, do më thonë, krejt snacksa se qka i gjej, unë ku me lon të shtrati jam, okej. Oh, bro. Chipsin shole, what the hell? Chipsin shole. Na. U ku gjyshja ka me mëzon. Gjyshja ka me mëzon. Jo, edhe pak e ka jetën. Ah, gjyshja! Gjyshja! Gjyshja, gjyshja. Okej, hajt. Hajt se zvjen tonë, s'besoj që vjen tonë. O, Allah, që shpo më tut kur po vjen, edhe pse ko ka një loj shumë funny, opet po tut është dyqysh kur pelun. Okej, qona një herë. Qyri mos ka snakes tash edhe që tu. E, flejti gjyshja, okej, flejti. S'ka këtu kur gjo, i pas kanë marrë ato qikat besoj. Shkojnë ata te që kjo dhomë. Ha, open. Okej, me Robuxa ko ka më po du një me lujt pa Robuxa, me këqyrë se. O, gjyshja! A vjen kjo najta? Ah, what a gjyshja, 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 mi kop, mi kop. Ah, mi kop, mi kop. O, e ka rrok shumë plakët qikët. O, e pa gjyshe keqe. Oj, o, s'po di që shikoj me kjo qika. A je gjallë, moj. O, zot sa funny koka. Okej, oj gjyshe keqe. E kështu me po gjyshen qëre sa cute, qëre? Okej, që e gjeta edhe një cookies. Ta qojna shpejt, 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 të shtrati. O, 20 cookies pas kemi mi gjetë, për mi qu të shtrati, okej. O, gjyshe, gjyshe. O, qu gjyshja. O, pret njëre. Hajtë sa alo su qu. A, u qu, u qu. U qu gjyshja. Grandma is awake. Ja, se s'jam në këto, hajtë. Shko flej, se ko ke qu jerëm. Që më i ku po flen? Din mërë jashtë. Gjyshe keqe, qëre deren. Dele, delen. Pe qyrim qëto a ka naj sen. A din? Jo, s'pas ka këtu kur gjo. Se veshtu unë e po rren. Okej, edhe as tu s'pas ka kur gjo. A më mja qitë që banane? Ah, hajtë se tjetër e ko mja qitë tash. Mja qitë një banane. Edhe murzu gjyshja. Okej, këto s'pas ka kur gjo. As këtu kur gjo. Okej. Tash po do të më shku poshtë me këqyr. Oh, edhe pak që o gjyshja, edhe pak. O, që cookie! Që ku është cookie? A më tash që o gjyshja? Do të më mshef, do të më mshef. Okej, më mshefem. Edhe 10 cookies na pas ka njetë mi gjetë. Ajt më i moshko flej, ku sa po vonohet kjo. A që po misha me marrë edhe kështut. A tash duna me shku shpejt edhe me qu të shtrati jem. U ku ka jet ajo qika atë. Gjëna. Okej. Qyri ma ka këtu diçka. O, pika. O, tash qohet gjyshja. Shtrej, shtrej, shtrej. A e nëzoni qatë qike? A e nëzoni qatë qike? A e nëzoni qatë qike, gjëna? Këtë e marë, që këtë marë? Na i lang, dështa me pi, o gjëna. Pse bre, po më dhimet. Okej, okej, quhemi ma shpejt edhe shkojna ta lujna që të shumë, shta që kom dorë, nuk e di. Qëtu? Okej. Karakteri jam ma shpejt nuk po he, se qështu të 100% e ka. Okej, ta morë me shta ta qojna. Pish, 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 sa nuk u që gjyshja. Oj, gjyse! Flejti gjyse, flejti ca të. Flejti ca të mos na shërdha. Hajtë se ti e gjyshe veç me bo pite mantia, li, që to jënë gjyshet. U që gjyshe! A, u që gjyshe! Ua, që shkum shtu, shkoj nel, ndoshta nuk më ka po. O, që shëtë më bo zemra. Pa kujse. O, krejt ato që pas ka një me mu kanë dek. Veç njëna po rrim po më po më spectate. Okej, gjyshe ra me flajt. Okej. A muj me bo që ta revive? Jo, s'po bon. Shkojna tash ta marrim një cookie tjetër ta gjejmë. Shkojna ka kuzhina. Mos ka qëto. O, që ku është? Pa shpejt, pa shpejt, pa shpejt, po s'na shë gjyshja, shpejt, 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 shpejt. A u qu gjyshja, jo, s'u qu gjyshja, halo. Shpejt, shpejt. A, gjyshja u qu, gjyshja u qu, ti qëto, mos të mshe. Besoj që duhet edhe jashtë me dalë ndoshta. Se unë kur e kom lujt një që si loja, u kon loj tjetër u kon kjo. E kjo pas ka dal dyshi. Don't Wake Grandma. Ajo u kon ku offense në kon. Ja u qu. E ajo u kon Still Cookies, as di që kon ajo tjetër. Amo opet pi përngjon pak. Fila gjysës begjame ca cute i paska. Prej ti ka myt gjyshja me një shuplak, veç unë e halo gjallë jam. Oj gjyse, oj gjyse, e ke veshin kaq të madh. Me të dëgjuar më mirë ti. Oj gjyshe, e ki gojën kaq të madhe. Për me të hongër ti. Kësër kuqja. Okej, këshyri kështu mos ka nejtë sen po. Ue, që hamburgeri ato, hajtë shpejt, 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 shkojmë ta marrim hamburgerin. Shpejt, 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 shpejt. Kalojna qëtu, shkojna ta marrim hamburgerin. Okej, e pse unë mas parti jam të i marrë të në këto sene mi ungër. Këtë njere e merë naj cookies, hajtë edhe naj qumsht. A, gjyshe u qu! A, qu gjyshe! Qu gjyshe! I, më ka po, më ka po, më ka po. A! Uhu, për pak u pështu. Për pak u pështu, o Zot. O gjyshe kece. Muj me ble dhe që të thesim, më duket është sa herë që të qonë gjysha ti mund është më mblu. Amo, ashtu del shumë easy, apo del. E s'po du me bo, po du me bo pak ma hard. Oh, dy hamburgera. Bro. Okej. Po na shpejti qona qëto të shtrati. Nashe gjyshja. E të ta shkojnë ata mu hamburgerin tjetër, ishallah nuk qotë, se vallaj koka gjyshe e egër kjo. Oh my God, u qu gjyshja! U qu gjyshja! A s'po hin qëto gjyshja? A më duket jo më shef mas murit. Qysh se pështova. Menova që ku me dek, po valla. Okej. Shtu. Hajde shpejt edhe shto ta qesim të shtrati, ku sa senet pasta mi ongër, o vlla. Thot njeri, po bo naj sleep over me qika, naj sen, po këtë vet mi ongër, ku po mundet kjo me ongër këtë vet? Ku mundet kjo këtë vet me ongër? Okej, këto s'ka kurgjo, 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 oh, one cookie. Qyri të qka tjetra ka naj sen. Gjyshja u qu! Ah! Okej, shtova. A ti datë be shqipe gjyshës? Ja luj pak shkoj. Her knej ka koridori. Pa ndo gjyshja të mjek. Që nërë të shku atje. Se nuk më shem duket. Aja po të njek veç kur po të sheh. Se kështu të mundesh. Me leviz. Kajti? Ka vje! Ka vje poshtë. Okej. Ka ra me flejt. Shhh. Mos bani zhurmë se gjyshja po fle. Gjyshja po fle. Tara, tara. Ha, round one. Ah, i pas nasi kendit. Nice. Ah, ako ka kry loja. Go find snacks. A shkom duket edhe ma hard të u loja, a qysh? Oh, ma hard po shkon loja të u bo qyre sa shpejt pi rritet ajo kur po flen. Okej, okej. Okej. Edhe 20 snacks a ku mi gjetë. Aj gjyshe! Aj gjyshe! Ah, një kopi kumt! Ah, mirë. Okej, që shpo shihet loja ko ka kry kjo e para. Qëto besoj që po e përfundoj me gjyshen. Edhe tash ko me lujt një loj tjetër. Se janë loja të shkurta. Edhe, hajde ne, hajde ne. Mi këqyrë. Okej, kena me lujt tash lojen Bomb Chips. Kjo u konë shumë trendy në për TikTok, e kajnë bo edhe njerëz një jetë reale të më thonë. Ajo boom boom boom, I want you in my room, la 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 la. Okej, a kanë hi shqiptar hiq? Nëse, okej, s'pas kanë hi shumë veta. Edhe tash na kena me lujt qëtë lojen. Oh, a o që e semi që lun ta ulanti atë lojen me ben rota. Okej. Hajde na penzojna venin qëto, po bona blu. Oh, më kon kumi? A, për s'ko ka kë shqiptar, ko ka i oshtit. Hajde ta shëtu. Hajde, okej. Unë këtë lojnë fakt të kum lujt, një, dy, tri herë, ma shumë jo. A unë tash po kom qef me lujt edhe me shqiptar. A, tash kjo qika. Unë po ja boj qëtu, qëtu, edhe qëtu. Tash kjo mu u të mi gjetë se ku po ma le mu bombe. Inshallah supi se këto është loje e fatit, po. Okej, ta këqyrim tash. Okej, unë e hungra një chips pak ma atje. Oh, kjo vajza e hungri. E hungri. Oh, sorry. Amo, qa me bo? Du të fitu këtë loj. Po di që le me të zgjidh, që qëta? Ah, okej, pështova. Edhe kjo, pështoj? Qëto për marë? Jo, pështova edhe one. Edhe kjo pështoj. Ah, cile me zgjidh se këtu pak zor është. Okej, që qëto? Okej, asë një unë asë një të u. Ja, pështoj edhe kjo. Ah, jo! E pas ka unë ato që ja kum qitu në bombën, okej. Ah. Edhe unë e hupa. No, fitova! Okej. Hajde tash po jena me një tjetër. Prit ma shpejt, ma shpejt, anë zot tash një vend. Jo, se kjo është so shqiptar. Okej, hajde shto shpejt, shpejt, shpejt. Po shpejt, okej. Ka hi një qik tjetër me mu. Okej. Tash se qikës du me alon që shtu drejt ko me alon. Një, dë, tre. Hajde tash kjo ta shohim. A, kjo vish mi pas kalon mu. A, që që to për marë? Ka vetja, këtë offer. Pshtova. Shqyqër o zot, pshtova. Okej, tash për marë pëskilli që to? Par chipsa pink. Uuuu, ma ka shu fort. Okej, qëto? Pshtova. A, që s'pi merë kjo, bash që ato s'u ti marë. Okej. Edhe dy jeta për dyjat në ka jetë. Okej, pshtova dhone. Edhe kjo që i ka pshtoj. Qëto? A, hupa. Oh, hu. Oh, edhe kjo e ungri. Okej. O, ku ku edhe një jetë e kom cilën me marë. Dhe në 7 për një. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, pshtova. Se shto që thojnë në numri fatit. Hajde dhe njerë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deka më duket. A, deka. Okej. Mirë, mirë, so keq. Hajde të këshyrë një që të farë skina jonë. A, që sa cute që të skinat. Qëta me bani që karrigen shumë e mirë ku kam. A i kom do këtë qëto. Hajde të këshyrë që hapëm qëllon qëfar karrige. Ah, basic. Pa lidhje. Shumë pa lidhje. Okej, ta këshyrë pit. Që që kjo? A, që kjo me qëllu. Nice. VIP, okej, hajde se për blej VIP-in, edhe ta këshyri mos po ma jep mu qëtë. Okej, shop, chair. Ah, yes, se ka marrë. A jo, se pas na marrë. Se kështu? Aha, okej. Let's spina. A ja vlen. Hajde, ta këshyrim. Apo më qëllon? Jo. Jo, s'më ka qëllu. Jo. Po më pëlqen. Jo. O, pse s'po më jep që ata me bani? Pse s'po më jep me bani? Me bani, pse s'po më jep? Okej. Veç ato me bani s'ma ka jep. Që ato e deshta one. No. Okej, ama më duket ma ka jep edhe një shumë të mirë. Frozen. Prit, i qëtu. Ashtu, edhe këto, edhe këto, edhe këto. Okej. A ke qëto i pas na po? Që? Qëto? Unë e kom pas qëto Galaxy. Tash, s'po di cilë me marrë. Hajt me marrë qëto. Frozen. Frozen Chair. Chair. Këshyrim tash te chipsin që e kom në pink. Tash me një për provojmë. Hajde ta këshyrim. O, pet nga qëllu chipsi violet. Na, tjetër për duane. Tjetër, tjetër. Oh, raspberry cake! Nice! Okej, shumë mirë është që kjo. Tepër është mirë. Tash, ta qesim edhe food gold chips. E kom pas edhe gold chips një me. A me përlu një herë që to, raspberry cake, se shumë cute po del. Hajde tash. To, ku shen letin? A, kom lut një herë me që të qiken. Pet, se edhe këto tjerat po do mi hisë gjëna. Okej, okay, hini një djallë. Okej, kom ja lon këti, për s'po di. Qëto, bom, bom, bom. Okej. Cilën me hongër? Ishta për ha. Okej, pshtova. Pshtova. Qëto të une, ka vetja. Okej. Oh, deki këtë djali. Jo, s'deki për hup. E hupi një jetë. Pshtoj edhe kë. Ah, cilë me hongër. Hajtë qëto. Okej, pshtova dhone. Ajde qëto ta provojna. Ah, e dita. E dita edhe opet. Okej, qëto. Oh, wow. Pshtova. Okej, tash ta këshyrim qëto. Pshtova. O zo shqipe. Pshtova. Qëre mëre kjo që shpi hanë këtu sa po më vjen i nati. Oh. Katër këti, katër mu. Na ka jetë. Oh, Cile me ungër. Qëto nuk e marrë, qëto ka unë, se besoj që. Okej, që qëto. Ah, pështova. Hupe, ha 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 ha, edhe një. Oh, më nofta që hungër që ato. Qëto se marrë, as qëto se marrë. Ha? Oh, cilën, cilën? Ha, qëto. Ky djali hupi. Ha ha, hupi ky djali. Edhe me hup, unë e qëto, opet ky hupi. Inshallah. Ah, hupa une. No, no, bur. Qysh mëre hu ban të mënu? Ah, shnash. Ik atje, ik atje. Ma prishi lojen. Qysh bes, okej, hajde qëto. Okej, okay, kom me një vajzë, Fiorella. Kësaj pja gjej. Jo, kësaj pja qez bomben qëto. Bomb. Bomb. Okej. Qëre bre me të paren edhe. Ah. Okej. Boom. Jo. Jo, se. Okej. Bravo, Fiorella. Oh, upa une. S'po ma doj ke kjo luje diçka. Okej, qëto? Inshallah nuk hupi. Ah, e hongri kjo bombën. Okej. Hajde qëto për zgjidhi. Edhe kjo, e veç edhe një jetë, këse i ka jetë, mu dy atëherë po shkojna me qëto. Jo, pështova. Ah, pështoj edhe kjo. Oh, hupa dhe une. Qëto nuk e marrë. Se qëre, bre, që kjo ka më konë? A thash, a thash. Opet e pse, opet e mora. Oh, zot. Okej, s'ka lidhje. No. Okej, kena bo 2550 pare. Qëto. Shkojnë atë që kjo, që pas ka qëto? Ha, okej. Qyrim të sillim te ushqimi, mos po na jep ndaj sen. Okej, red chips na ka jep, jo, pa lidhje. Orange chips, lemon slice. Ah, me ungër limona. Ah, që kjo violeti chips po di me mu qkop. Ja, ndaj sen tjetër. Oh, cactus. Ha, cute. Oh, magic bow. Që kjo këtu mëra? Okej, s'ka më pare. Ta këshyrin të ndrojnë atash këto ushqimin, ta bojna gold chips. Gold chips. Edhe, hajt që të karik për marrë tash. Ma cute. Okej. Hajde, pas në hime Alvisen. Hajde Alvisa, kalzoje veten. Boom, boom, boom. Okej. Cilën. Oh, pështoj kjo për pak. Qëto nuk e marrë mo. Ama s'besoj kjo që e ka qitë. Jo, apo she, pështova. Okej. Kjo tash ka me marrë. Unë e qëtu. Oh, se hungra që ato. Okej, tash me marrë qëtone. Ah, pështova. Kjo asnjë nuk i ka ro kësajna. Okej. Sa cute. Okej, pështova dhe une. Edhe kjo pështoj opet. Cilën po thuni me marrë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ajde. Okej, pështova. Oh, gjëna. Edhe një jetë e ka kjo. Hajde dhe në qëta për marrë. Okej, ju pështova. Që kjo me dis e di që është bombë. Që e tash? A thash, bre. O, a thash se e një që të loj shumë mirë. Okej, tash kjo ka me zgjidh kjo Alvisa. Pa më do kjo me fitu, no way, bro. Oh, një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë. Ajde, shto për marrë. Ja, shtova shqyqër. Hajde, qëto me nevoj Alvis. Sa po menohet, cilën me marrë. Okej, qëto për marrë. Ah! Oh, mëre kush po mund. Bravo, halal ju koft. Qysh jeni të mujt. Ja, okej. Shkojnë ata shopet. Kush ka hi? Dorela. Okej, hajde të lujnë atash me Dorelen. Boom, boom, boom. Oh, që ja kum lonë tre kështët. Që ta për marë? Okej, pështova. Edhe kjo pështoj. Qëta? Inshallah, nuk hupi opet, se më shkoj ftyra të hup. No, I don't wanna lose. Okay. Oj, Fiorel. Ha, hupe. Hupe. Okej. Ja, pështoj edhe kjo. Qëto? Po pse, bre? Edhe e di që ka me ra, që atë edhe opet e preki. A, bre. Qëto, pra? Pështoj kjo, bravo. Qyre që shi ka rëndit sa mirë. Ta marrë bre qëto, haj. Se gjithë qëto ma e lojnë, jo, se pas ka lojnë kjo. A më shumica e lojnë gjithmonë që të të ka vetja, ma përpara. Qëto? Bum! Jo. Oh, qysh po pështon kjo qika? Oh, cile me marë. Hajt. Oh, bre. Hajt qëto? No! Ah, okej. Tash më supa. Oh my God, cilën? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Po jo, bre që të. O bomba bre ka më konë qëtu. E dita. No! You need to lose! Kuku, 2 me 2 jena. Kuku, kuku, kuku. O, cilën me zgill. A, a, qëto? Fitova! O, zot! A din çfarë situate më vështirë e kena pasën e qike qika. Okej, ajde ta lujna tash një tjetër. Pet njëre t'i ndrojna pak skinat. Që skin ku i kena këtu. Lënë e kom tjetër. A i pas në që ajo këto get. Okej, ajde ta marrim toilet. Ta bojna pak ma funny. Toilet me kaktus. Uhu, uhu, uhu. Ajde. O, se po hinë shumë shpejt. O, sa shpejt jeni të hi, mos e një të njëjtit. Jo, se më qëtë Fiorelën kom lujt njëre. Hajde dikush që s'ka lujt. Oj, Fiorel! Qu, moj për. Hajde dikush tjetër, bosja. Hajde me bosën të lujna. Bum! Bum! Edhe qëto? Bum! Cile me marë? Që për më sheli sytë? Ah! Okej, pështova. Hajde edhe kjo. Pështoj edhe kjo. Pështoj edhe kjo. Hajde, apo pështoj edhe. Okej, pështova. Edhe kjo pështoj. A din qka? Ko me marë. Krejt se qka merë kjo, unë ko me marë. Hajde. A, hupi. Kjo e ka marrë qëtu, atëherë hajde edhe unë për marrë qëtu. Okej, hajde. O, sa po mënohet. Okej, këtu e ka marrë. A, tash kjo e vren edhe të na. E vren të na. Oh, cilën e morë nuk e pash. Qëto më doket? Më doket, nuk e di. Nejse. Oh, hupi gjinojt, sa shpejt. Sorry, sorry. Hajde tash me ren. O, me ren, se ku mi ju qu krejt juve. Hajde, qysh me lujt bashkë krejt me juve. Prit, me ren. Jo, se më shtom do këtë kom lujt një herë. Oj, prit, me ren, me ren, hini. Oj, jo, se kom lujt me ty. Me dikon që s'kom lujt. Okej. Hina tash pak me një djarë, se veç me qika. Kom lujt. Bum, bum, bum. Hajde ta shojmë sa i fort jeti. Unë e pe marr qëta. Oh, hupi ky me të parën. Okej, unë pe marr qëta. Ja, pështoj. Pështove. Ky e marr që tja, hajt. Qka të merr ky edhe unë e kom e marr. A, më duket së të ma kalon. Ajo. Ku e morë mëre qëtu, më duket, a? Okej. Oh. Inshallah nuk e ka kuptu se çka merr kë edhe unë me marr. Hajt qëtu. Okej. Okej, qëtu e ka marr. A, e ka kuptu, no. A, sa i poshtër, okej. Qa, qëtu ku me marrë në? E. Uku. Atja bojna pak me ile. Ja, ja. Ajde, qëtu. Inshallah supi. Jo. Pështova. Që sa po menohet. Hajde ma shpejt. Okej. O, nuk po të me hup. Ah, hupi. Ah, fitova, yes! Yeah! Okej, hajde për lujna edhe një të fundit, ta ndrojna pak skinin. Cilën? Okej, hajde qëto sofa për qecim, edhe limon. Hajde, kush po hin? Jo, se me ta kum lujt, hajde dikush që s'ka hi me mu. Okej, ka hi një vajzë. Okej, pas ka chipsat black. Nice. Boom, boom. Ranch të kum ja bu trijat. Boom, boom, boom. Limon. Unë e limona. Ku me të parën hupi. Okej, qka të merë kjo dhe nuk me marrë. Hajde edhe në qëtu. E? Kjo qëtu e ka marrë. Edhe qëtu. Ishallah se kupton që jom të e kopju. A, hupi edhe kjo. Ku e morë mëre? Qëtu më do këtë? Po. Okej. Miro. Mirë është. No, I don't wanna die. Okej, shtova. A, qëtu? A jo, ma poshta pas ka marrë, se nuk e posh. Për pak, o Zot, për pak me marrë. Hajde të ashtu. O gjëna, bre, edhe me up gjëna. A më dhone gjëna me hupi. A, Zot, sa të mirë, sorry. Ju shkoj sorry, guys. I love all. Kjo ka qenë loja që e kum lujt edhe me grandma edhe me bomb chips. Shpresoj se ju ka pëlqyer, nëse ju ka pëlqyer bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë. Bye bye.